Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Pajtohet Jozi dhe Loredana, Nuk e durova dot ditëlindjen time ashtu. Pas javësh tension dhe distancim, duket se Jozi dhe Loredana kanë filluar të zbusin marrëdhënien e tyre në shtëpi. Një përqafim i ngrohtë mes tyre tërhoqi vëmendjen e banorëve dhe ndjekësve, ndërsa të nesërmen Loredana e pyeti Jozin se çfarë e shtyu të ndryshonte qasje. Ai u përgjigj sinqerisht, Për Zotin e Madh, thjesht nuk e durova dot ditëlindjen time të kalonte ashtu. Më dukej e pabesueshme që ti reagoje në atë mënyrë. Raporti i tyre u kris pas largimit të Jozit nga shtëpia kur ai krijoi një afrimitet me banoren tjetër Olën, duke sjellë tensione mes tij dhe Loredanës. Zhvillimet e fundit sugjerojnë se dyshja po gjejnë një gjuhë të përbashkët, por mbetet për t'u parë nëse ky afrim do të çojë në një pajtim të plotë apo do të hapë kapituj të rinj në dinamikën e tyre.